Mirë, jemi e këtyre drejt për së drejti në Report Televizion, do të vjoj me të tjera zhvillime, do të kemi tashmë një diskutim përsa i përket botrorit të Katarit, por jo në futbolin në vetvete që luhet në fushën e lojës, jo rezultatet dhe jo performancën, por anën tjetër, ka komente të shumta, ka deklarata, ka debate përsa i përket organizimit dhe masave apo rregullave të rrepta që ka vendosur shteti Katarit, ka qenë ka pasur polemika, ka akuza edhe nga mediat, por edhe politikan të ndryshëm për shkeljen e të drejtave të njeriut. Mendohet, si pas investigimeve të mediave të huaja, se afërsish mbi 8.000 punëtor mund të kenë humbur jetën gjatë ndërtimit të stadiumeve në Korekord në Katar. Atje ka një sër ndalimesh në stadiume, nuk lejohet pijet bira, po kështu ka në pjesën tjetër edhe gjatë momentit festimeve. Por, ajo që gjallë më shumë debat dhe që ka sjellë reagimin edhe të shumë politikanve dhe krerëve të shteteve, por gjithashtu dhe të futbolistëve të ekipeve kombëtare është keqtrajtimi që po i bëhet edhe komunitetit LGBT, që ka sjellë debate të shumta. Për diskutuar për këtë anë, për shkeljen të drejtave të njeriut, ne do të kemi në Skype regjizorin e njohur Kastriot Çipi, i cili është një ndër aktivistët që prit zvërtetës ka një zë të fuqishëm në opinionin publik dhe kolegen, gazetaren dhe aktivisten Jacqueline Lekatari. Për shëndetje të dyve, faleminderit që gjetët kohën, zhvillojmë këtë diskutim. Për shëndetje. Zoti Çipi, unë ju kam ndjekur dhe në deklarata, por besoj ju keni ndjekur edhe deklaratat e shumta që vinë për atë çfarë po ndodh në Katar, dhe ka pasur reagime. Ju më tepër, me sa ju kam djekur jeni fokusuar tek komuniteti LGBT. Si e shikoni ju, a pavarësisht qëndrimit më të zgjeruar që do jepni, a është një shkelje drejtave të njerëzit kjo që i bëhet kupës së botës, e cila për herë të parë zhvillohet në këtë vend? Kupa e botës nuk duhet ishte zhvilluar fare në Katar dhe nuk duhet ishte marrë ai vendim që është marrë përpara 10 vjetësh, për faktin e thjeshtë se Katari është diktaturë. Është një vend ku nuk lejohen partitë politike, ku nuk bëhen zgjedhje, ku 75% e qytetarëve nuk kanë të drejtë vote, për shkak të një ligji të çuditshëm që ata kanë bërë, që e lidhin me origjinën familjare që duhet të jetë rezidente në Katar që prej vitit 1930. Për faktin që kanë një parlament që e quajnë parlament, por nuk meriton të quhet parlament për sa kohë nuk bën ligje dhe nuk miraton qeveri, por është vetëm këshillimor. Dhe për sa kohë 15 ka 45 antarët e parlamentit i emëron princi, i emëron pra diktatori, do ta quaj unë, se duhet quajtur gjëja me emrin e vërtet. Katari është diktaturë. Dhe kur është diktaturë, do të thotë që nuk respektohen të gjitha drejtat e njeriut. Nuk është çështja vetëm për komunitetin LGBTQ dhe mua pikërisht kjo më revolton. Pse? Që të revolton. Këta kryeministra, këta president Federatës së Futbollit, që e pranuan që Katari të organizonte Kupën e Botës 10 vjet më parë, sot po na shqetësohen për komunitetin LGBTQI+, nuk shqetësohen për të drejtat e qytetarëve të Katarit dhe të drejtat e njeriut në përgjithësi që shkelen atje. FIFA dhe UEFA nuk duhet lejojnë organizimet të tila në vendet diktatoriale. Kaq, ky është ndryshimi im. Sot kjo është një hipokrizi. Pas 10 vjetësh të thuash ti që Katari shkel ka të drejtat LGBTQI+, është një skandal. Për mua është i turpi madh për të gjithë presidentët, kryeministrat dhe presidentët e federatave që derdhin lot krokodili sot. Si shikoni ju gestin edhe të futbollistëve të kombëtarës gjermane që për të mbështetur pikërisht komitetin LGBT, ata në foton zyrtare kanë mbyllur gojën? Është vazhde të njëjtës hipokrizi. Shikoni, FIFA dhe UEFA pretendojnë se janë thellësisht dhe tërësisht apolitike. Kanë rregullat e tyre që përjashtojnë çdo mesazh, çdo slogan politik apo që nuk i përket aktivitetit sportiv apo sponsorit në fjalë, sponsorit zyrtar që mund të ketë skuadra që merr pjesë në aktivitet. Jacqueline. Po. Ju besoj e keni ndjekur, e gjithë vëmendja në fakt është te komuniteti LGBT, nuk është lejuar as mbajtja. Jo, është edhe tek edhe tek drejtat e grave. Po, patjetër, edhe të grave, po. Të drejtat e njeriut.
Dhe nëse keni parë në media, një tifoz ka hyrë në një nga deshjet me flamurin edhe me një bluzë në të cilën ishte shkruar ne suportojmë gratë e Iranit, ne duam një Ukrainë të lirë dhe me flamurin, duke bajtur me flamurin e Ylberit në dorë. Pra, bëhet fjalë për të drejtat e njerëzit, bëhet fjalë për të drejtat e shumë komuniteteve, bëhet fjalë për të drejtat e shoqërisë. Edhe unë nuk do e kisha shkëputur vetëm të drejtat e komunitetit LGBT. Jo, normal, edhe për të drejtat e tjera, patjetër. Nuk e pse i bën satelit këto komunitet që është thjesht pjesë e shoqërisë, si gjithë pjesëtarët e tjerë të shoqërisë ose edhe këtë komunitet. Edhe unë në fakt, këto organizime do e kisha parë në nivel makro, sepse nuk bëhet fjalë vetëm për këto organizim që po kryhet në Katar tani, po kemi pasur dhe lojrat dimërore në Pekin, kemi pasur dhe olimpiadën në Rusi, dhe po shohim që gjitha institucionet botërore, gjithmonë më shpesh, po zgjedhin të bëjnë këto organizime shumë të mëdha në vende autoritare. E para besoj sepse të gjitha këto impiante sportive në të cilat zhvillohen këto ndeshje, besoj që duan para shumë të mëdha, dhe në vende autoritare parat edhe publike shpenzohen pa marrë lejen e qytetarëve. Ndoshta i bëjnë edhe për të zgjuar vëmendjen, edhe që ato vende ndoshta duhet mësohen që këta qytetarë kanë të drejtat e tyre. Jo, nuk po them ato, po them diçka tjetër, po them që edhe unë mendoj që kanë shumë para. Jo, po them që përgjithsinë edhe unë mendoj që kanë institucionet botërore. Mirë, ai është marr si vendim tani. Është marr, nuk është edhe Blatteri ka kërkuar falje për shembull pas shumë viteve. Kuptoj dhe po shpjegoj pse është marr. Dhe po shpjegoj pse është e gabuar dhe kur bëhet fjalë për të drejtat e njerëzit, nuk edhe unë jam dakord me zotrin, nuk bëhet fjalë vetëm për të drejtat e komunitetit LGBT. Dhe të lutem, më lërta mbaroj atë që isha duke thënë. Arsyeja dytë mendoj që pse zgjidhen këto shtete autoritare është fakti që kjo është një mundësi shumë e mirë për ato shtete që të tregojnë fuqinë e tyre, potencën e tyre, qoftë politike, qoftë ekonomike. Dhe sigurisht që mbas 10 vjetësh, mbasi jam marrë ato vendime të një pasnjëshme dhe të vazhdueshme, edhe unë jam dakord që është shumë tamam lot krokodili dhe hipokrizi të flasësh edhe të vendosh banderolat e komunitetit LGBT dhe për të thënë dhe gjitha këto simbolika, foto me simbolika duke mbyllur gojën. Pra, ose nuk organizohen fare këto ngjarje të mëdha botërore në këto shtete të tilla dhe vendoset disa precedent dhe këto institucione do shohin se si këto organizime i bëjnë më atraktive për vendet që janë demokratike dhe të gjejnë një mënyrë që këto organizime të zhvillohen edhe në vendet më demokratike, pikërisht ku fondet publike ose mbi fondet publike kemi një kontroll më të madh, ose është e kohë tani të themi që o bë bë çau bë. Okej, atëherë po e riformuloj ndryshe pyetjen. Në rast se ky kampionat zoti Çipi botror do të bëhet në Shqipëri, çfarë duhet bënte shteti shqiptar për komunitetin LGBT, për të drejtat e njeriut në tërsi? Pra, se u shprehet që Katari, okej, gjithë e dim që është një shtet autoritar. Cili është qëndrimi juaj? Unë besoj që Shqipëria i ka përmbushur detyrimet e saj me dekriminalizimin e homoseksualitetit, pra me ndarjen me divorcin me kodin penal komunist të vitit 1977, Natyrisht që ky vend, si të gjitha vendet e tjera të botës, mund të ketë probleme, komuniteti LGBTQI mund të ketë ankesa nga raste të ndryshme, bullizimi, qoftë edhe dhune. Po besoj që Shqipëria në këtë kuptim është në të njëjtin standard me vendet e tjera të botës. Nuk është Shqipëria vendi për të etiketuar si modeli i keq për sa i përket të drejtave të komunitetit LGBTQI. Ne kemi parë se këtu ndodh parada e krenarisë gay çdo 17 maj dhe nuk ka pasur kur incidente. Pra, shqiptarët e pranojnë diversitetin si një gjë normale, se cili ka të drejtë bëj çdo me trupin e vet. Ajo që unë edhe ca të tjerë si puna ime ngulin kënd, është që ky komunitet nuk mund të imponojë agjendën e vet në tek shkollat, tek fëmijët, nuk mund të ketë çënim të familjes apo manipulim të fëmijëve që janë ende të papjekur, të paformuar sa duhet për të marrë vendime për jetën e tyre me propagandën e LGBTQI. Ky është ajo që un kam parasysh dhe që un besoj. Po, në anën tjetër un mendoj që zotri ne po flasim për dy gjëra të ndryshme. Ne po flasim për një organizim, për një ngjarje të madhe sportive botërore, të organizuar në një shtet autoritar, i cili cënon të drejtat e njerëzit në tërësi.
Unë nuk shoh që të ketë një agent që po zhvillohet në këtë organizim botror të komunitetit LGBT, sepse duke qenë grua, për shembull, më për zemër kam të drejtat e grave në Katar. Dhe mendoj që nëse duhet të ketë një agent, le të ketë një agent të grave, dhe pse mos ketë një agent të tillë. Dhe duke rikthyer edhe një herë deklaratës që bëra më parë, kur thashë që nuk mendoj që duhet flasim për të drejtat e komunitetit LGBT që mungojnë. Në atë vend mungojnë të drejtat e njerëzit dhe komuniteti LGBT është pjesë e shoqërisë, është një njerëz normal si gjithë të tjerët. Kështu që nuk dua fare të izoloj, të krijoj ndasi. Nuk thash të izoloj, apo për shkak të reagimeve të shumta. Ta bëj satelitar. Dhe jo, dua të rilidhem tek deklarata e zotërisë dhe unë nuk mendoj që me edukimin ndaj tolerancës, ndaj dashurisë, ndaj diversitetit, të gjitha këto vlera që zotëria ta që shqiptarët i kanë pranuar, nëse ne i edukojmë fëmijët tanë me këto vlera, nuk mendoj që këta fëmija në rrezik, që familja tradicionale është në rrezik. Për cilën familje tradicionale po flasim? Për ato familje që përdhunon fëmijët e vet, përdhunon gruan e vet, që prejnë gruan me sopat, për cilën familje? Se kur flasim për problemet e familjes tradicionale, godasim vetëm komunitetin LGBT. Kjo familje tradicionale nuk e ka problematikën në disa veçorit të tjera, në disa rënjt të tjera, që lidhen me kulturën tonë, me traditën tonë, me normat tona, që lidhen me zhvillimin dhe me mungesën e emancipimit që ne kemi si shoqëri në tërsi, me faktin që jemi një shoqëri shumë patriarkale. Pra, ju lutem, ti themi gjërat ashtu siç janë. Nuk është që ekziston edhe, nuk e di nëse ju kishit edhe për filmin i cili po jepet në sallat. Po, do ta prek edhe atë pak. Dhe i referoheshit atij filmi për sa i përket agendës gay edhe ndikimit në edukimin e fëmijëve. Nuk e di nëse ju e keni parë atë film, po ju këshilloj ta shikoni dhe do kuptoni se sa qesharake janë të gjitha ato protesta, ato 7-8 veta që mblidhen për të protestuar kundër tolerancës. Ai film të mëson diversitetin, tolerancën, mirëkuptimin, dashurinë dhe na bën të kuptojmë që të gjithë ne për ditë në jetën tonë jemi heronjë, se të gjithë ne pavarësisht gjurimeve apo shijeve seksuale kemi një luftë të vogël, kemi një përballje të vogël të cilën e bëjmë në mënyrë të përditshme dhe jemi heronjët e mikrokozmosit tonë. Unë mendoj që në vend që të flasim për ndasi, është më mirë që të flasim për një komunitet që është i përbashkët, që siç thatë ju pranon diversitetin, dhe të pranosh diversitetin, do të thonë që të jetosh së bashku me të tjerët që janë të ndryshëm nga ty. Edhe nëse nuk i kupton ata, mjafton ti pranosh ata ka të drejtë. Po i pranoj të ndryshmit, por nuk i pranoj në shkolla. Po nuk i pranoj në shkolla. Në shkolla ka fëmijë LGBT dhe këto fëmijët LGBT duhet të ndihen të pranuar në shkolla, nuk duhet të ndihen të ndryshëm. Se duhet të bulloj, kush e zbuloi se janë LGBTQI, fëmijët që nuk kanë arritur akoma pubertetin. Shikoni, në moshën 6-7 ju e dini që seksualiteti njeriu është një qenie seksuale, lind me seksualitetin e vet, i cili ndryshon gjatë gjithë jetës dhe qëndron me të derisa të vdesi. I gjithë ky seksualitet që ka teoria që ndryshon gjatë gjithë jetës është teoria e juaj. Jo, nuk është teoria, por është teoria, jo vetëm që ka ndryshuar, por nuk është lëkuar asnjëherë. E medicinës moderne. Është teoria e medicinës moderne, nuk është, unë nuk flas nga vetja ime. Po, është konsensus i shkencës, si konsensus i Covidit. Në mëngjes edhe them edhe për vaksinë. Shikoni, nuk them unë që nuk dalune, nuk deklaroj unë, nuk e bëj unë agjendën e studime shkencore, nuk i bëj unë, në të cilat deklarohet që njeriu lind gay nuk bëhet gay. Sepse nëse ne do bëheshim gay, më thoni ju lutem si jam gay gjithë ka shqiptarë që janë rritur me filma partizanësh. Ju lutem, nuk më thoni të gjithë ta shqiptarë që janë bërë gay dhe janë rritur me filma partizanësh dhe me figura lefeniste, si janë bërë gay këta njerëz, si u bën? Si arritën këta? Ku i morën? Të drejtë fjale. Po, Çipi. Atëherë, në qoftë se gay lind nuk bëhesh, a mund të më shpjegoj zonja si u shpikën 36 gjini që po vazhdojnë shpikën ende të tjera? Nuk janë të shpikura të gjini. Nuk janë të shpikura. Nuk është vërtet që janë të shpikura. Ka dalë kampion olimpik në atletik, është martuar, ka bërë 4 fëmijë në moshën 40 vjeç, thotë që unë jam femër. Çfarë mund të më thotë zonja me që qenë ka i lindur, por ata që kanë nevojë për transplante dhe që bëjnë çudira. Transgjinorët, ju po flisni për transgjinorët. O zonjë, të lutem, mos ndërprit. Po flasim me një qytetar pa përshtatje. Atëherë duhet të, nëse doni të më bëni një pyetje, duhet të më bëni një pyetje të qartë. O do flisni për komunitetin gay, o do flisni për problemet e komunitetit transgjinor. U folët në emër. Në një anë flasim për seksualitetin, në një anë flasim për gjinin. Unë, zonjë, po tregoni mungesë tolerance duke ndërprerë fjalën vazhdimisht.
Për sa i përket atij filmi, Strange World apo Bote e Mrekullueshme, siç është përkthyer në Shqipëri. Ju e keni parë atë film? Unë zonja, ka mundësi të flasim? Ju e keni parë atë film? Ka debate të tjera që ankoheni që u presin fjalën. Tani po ma prit. Ju e keni parë atë film? Jo, nuk e kam parë. Atë debati krijohet me pyetje dhe përgjigje, nuk është vetëm monolog. Ju e keni parë atë film? Se ju dua po flisni për një film që ndoshta nuk e keni parë. Po da ju lutem, mund të më tregoni a keni parë atë film? Për të të mbaroj mendimin. Nuk kam kërkuar fjalimin atë filmi, po kam kërkuar të informohen për përmbajtjen e filmit. A e keni parë ju vet atë filmin? Detyrim ligjor. Ju a e keni parë sepse për ju mund të jeni informuar nga një person homofob për përmbajtjen e atë filmi. Ju vet a e keni parë atë film? Po zoj, nuk e kam parë, kam kërkuar informacion. Atëre, nuk mund të flasim bashkë për një film që ju s'keni parë, më vjen keq. Zonj, po flas për ligj, ja jashtë teme, nuk po kupton fare se çfarë po. Jo, nuk po flasim për ligjin. Për ligjin po flisni ju. Nuk po flasim për ligjin. Ligji ndërsa ekziston, le të zbatohet. Po flasim për ligj, për të drejta. Në bazë të ligjit. Le të zbatohet. Në Shqipëri, filma duhet marrin vizën e një organi që quhet Komisioni Vizionimit. Përcaktoi audiencën, që duhet të jetë 14, 18 apo të ndalohet fare. Në Shqipëri nuk funksionon. Dhe në Shqipëri ti e merr fëmijën për dorë për të parë një film vizatimor dhe shikon një film gay. Ai nuk është film gay, ju nuk mund të thoni këtë, sepse ju nuk e keni parë atë filmin. Dhe filmat nuk kanë gjini edhe seksualitet, nuk ka film gay edhe hetero, ka filma. Arti nuk është gay ose hetero. Atë e thoni ju. Arti nuk është gay ose hetero, më vjen shumë keq. Arti nuk është gay ose hetero, nuk mund të flas me dikë që thotë që arti është gay ose hetero, edhe me dikë që flet për një film që nuk ka parë. Ju po hamendsoni. Po fol, më le mua të flas. Jo, nuk mund, jo, ju nuk po thoni të vërtetën. Ju po hamendsoni, ju po deformoni, sepse ju po flisni për një film që nuk keni parë. Në shkollë, edhe ti flasësh fëmijës tim se si mund ta ndrojë seksin, në një kohë që fëmia ime shihet. Fëmia juaj mund të informohet që ka njerëz në botë që ndrojnë seksin. Kjo nuk do të thonë që ai do ndrojë seksin. Nëse fëmia juaj informohet për fenomenin e prostitucionit, nuk do të thonë që fëmia juaj do bëhet prostitut. Zotri, çfarë po flisni? Çfarë po flisni? Çfarë është kjo logjikë? Prind çdo ndryshim, çdo aktivitet ekstrakurrikular. O zotri, më falni, nëse në shkolla ne mësojmë për fenomenin e prostitucionit, çfarë do të thotë që vajza do bëhen prostituta? Kjo është logjika juaj. Ju lutem, ju po flisni për një film çast keni parë. Ju po flisni për një film çast keni parë. Ju programit mësimor duhet të bëhet në mënyrën e prindit. Ka gjini, arti ka seksualitet. Ti nuk ke të drejtë të bësh shkolla, të bësh propagandë. Është një film është gay ose një film është hetero. A mund ta kemi një listë të filmave gay dhe hetero? O zoti Çipi, kjo është çesharake vërtet. Gjithsesi, ka edhe filma gay, sa të duash ka. Jo, nuk filmat nuk dajnë në filma gay dhe hetero, më vjen shumë keq. Po filmi short bath. Kjo është mangësia në mendjen tuaj. Më vjen keq që arti nuk e shikoni të plot poliedrik, po e shikoni të kanalizuar. Më vjen shumë keq që ju artin e shikoni të kanalizuar. Nuk e përjetoni dot në gjithësinë e tij. Kinemaja. Më vjen shumë keq, po kjo tregon për mangësinë tuaj, jo për mangësinë. Zoti Çipi, a është gati shoqëria shqiptare pra ta pranoj edhe Zoti Çipi tha që po. Po, Zoti Çipi deklaroi që shoqëria shqiptare dhe legjislacioni shqiptare është shumë tolerante e komunitetit LGBT. Ndërkohë, po shikojmë që në të vërtetë ajo që deklaroi Zoti Çipi është vetëm në parim, është po pra po. Se tingëllon bukur, tani se zbatohet nga të gjithë. Tani pyetjen. Po. Filmi është hequr nga Kinemaja pas asaj proteste Jacqueline. Po e kisha fjalën jo, për vetëm nga Millennium, jo nga Kinemaja Cineplex. Në Cineplex u transmetua. A vazhdon të transmetohet, është hequr vetëm nga po. Pyetja për Zotin Çipi ishte duke u nisur dhe duke marrë shkase edhe nga debati në Katar. A është gati pra, edhe pse e thatë në familje, shoqëria shqiptare ta pranoj këtë komunitet, edhe pse ju në deklaratat tuaja, në aktivizimin tuaj jeni kundër asaj që quani fëmia një, familja një, familja dy, nëse zgaboj, apo përmend prindi një, prindi dy, më fal, dhe përmendin shpesh atë që quhet Sorosi, e kam dëgjuar shpesh përmendet në këtë vend. I bën Sorosi, është bërë Sorosi. I quhet Soros një personazh me emër konkret, me emër dhe me mbiemër që quhet George Soros. Tani, ti ta sqaroj edhe një herë këtë pamjen time. Unë nuk kam asgjë, o kur them asgjë, asgjë fare kundër komunitetit LGBTQI. Unë kam shumë gjëra kundër agjendës gjinore, asaj që synon shkatërimin e familjes, degradimin e figurës së nënës, shndrimit të saj në prindin me numër 1 apo të babait me emërtesën prindin numër 2. Jam absolutisht kundër kësaj. Jam kundër çdo lloj sulmi ndaj familjes, dhe për mua nuk ka familje tradicionale siç mundohet të thotë zonja, ka familje.
Dhe familia është... Jo, ju e pse këtë familie tradicionale. Ju sa po e përmëndët, familie tradicionale, dhe tani, bas 2 sekundash, po thoni që e ce ka unë. Tani, ju duhet të jeni pak më në integritet me atë që deklaroni. Jo, e qëfar është familia, zonë. Familia jo, unë e di qëfar është familia, se vinë nga një etil dhe jetoj në një të tjil. Familia është dashuri, është mirëkuptim, është tolerancë, ja qëfar është familia. Familia është dashuri, mirëkuptim, tolerancë. Familia është vendi ku ti ndihesh i sigur. Nuk është vendi ku të bullizojnë sepse je ndryshe. Nuk është vendi ku të bullizojnë sepse je ndryshe. Kjo është familia. Nuk ma tregoni ju çfarë është familia, zoti. Nuk dua ta di. Nuk ju mbyllet goja. Sepse ju nuk e dini çfarë është toleranca. Jo, nuk më mbyllet goja. Ja, urdhroni. Familia është. Nuk më mbyllet goja. Kur kjo është baba, grua që është nën dhe fëmijë. Nuk është e vërtetë që është kjo familja. Familja nuk është tre nëna, dy baballar. Tradicionale dhe kjo nuk e bën familje time apo baballar që kanë sa pjesë trupit të nënës dhe familjes së përbashkët ka dashurinë, zoti Çipi, kaq pik, mbaroi. Dashurinë, mirëkuptimin, tolerancën. Kjo është familja. Zonjë, ky nuk është definicioni im, ky nuk është definicioni që gjendet në fjalor. Nëse ju, zoti Çipi, ju dje kaq shumë për fëmijët shqiptar, unë se kuptoj ju, pse nuk shkoni dhe të shikoni njëherë në te spitali onkologjik, çfarë bëhet aty te spitali onkologjik, nuk ju dëgjoj të flisni ndonjëherë për onkologjikun e fëmijëve, nuk ju dëgjoj të flisni ndonjëherë për shtëpijat e fëmijëve, çfarë ndodh, nuk ju dëgjoj ndonjëherë të flisni për dhunën seksuale, nuk ju kam dëgjuar të flisni për hapësirën ligjore që ekziston për sa i përket intervistimit të fëmijëve, të cilët ndodhen në familje ku ka dhunë. Nuk ju kam dëgjuar të flisni për institucionet ku fëmijë i cili nuk ekziston, por në letra është funksional, në të cilët duhet të shkojnë fëmijët që janë abuzuar seksualisht. Këto janë të gjitha problemet që e thyen dhe e prishin familjen tradicionale shqiptare. Nuk e di pse agjenda LGBT ju shqetëson aq shumë. Kështu që kujdes ku sulmon dhe etiketon njerëz që nuk i njeh fare. Po, po, zoti Çipi, po, po. I kam dëgjuar këto, janë vjersha që i dëgjoj, unë nga pastor Akili, unë nga një pjesëtar i komunitetit musliman, ose nga ju, vetëm një përsëritje, një fuqi të bim ty që kam dalë unë në protestë kundër dhunës seksuale. Nuk keni as diversitet në deklaratat tuaja. Deklarimet e mia janë në Facebook, janë në media, unë nuk kam nevojë të mbrohem se nuk më akuzon, se nuk më akuzon dot ti. Dakor? Jo, unë nuk akuzoj asnjë, ju e di bëni deklaratat vet, nuk ka nevojë. Unë nuk të sipova personalisht, nuk të thash për çfarë ti protestuar ti, për çfarë jo. Kur ju thoni që një film është gay, artin e bëni gay, ose hetero, nuk mendoj se kam shumë për të diskutuar. Ndërpret fjalën, etiketon sulmon. Po, zoti Çipi, ndërpres fjalën sepse ju po thoni disa gjëra që janë të pavërteta, që fëmijët që janë gay nuk duhet i dëgjojnë sepse mjaftueshëm janë e kanë të vështirë jetën këtu. Dhe nuk është nevojshme t'ja u vështirësojmë ne me deklaratat tona këtu në televizion. Nuk kam ardhur këtu të dhunoj shoqërinë shqiptare, kam ardhur të tregoj që familja ka emërues të përbashkët dashurinë, tolerancën, mirëkuptimin. Jo mamin, babin, fëmijën. Unë nuk vi nga një familje tradicionale shqiptare, por familja ime nuk është më pak familje se sa juaja, që mund të qenë tradicionale. Në familjen time ka dashuri, ka mirëkuptim, ka tolerancë. Ndihem me sigurt, nuk më presin me shpatë në dorë, nuk më thon sa duat, sa keq është jam e martuar, sa shumë flas, sa pak flas, më kuptojnë dhe më pranojnë për atë njeriu që janë. Kjo është çfarë duhet të jetë familja. Ky është shembulli që duhet t'japim për familjen. Jo rregullat. Po ti s'ke drejt ndryshe familjen tim, pa gjë thjeshtësh. Gjithsesi, zoti Çipi, nga e gjithë ky diskutim, në fund arrita të kuptoj që tek LGBT-ja këtu duket se ndajem pikpamjet dhe i kthemi edhe njëherë Katarit. Pra, ashtu si Katar. Ndajem të familja, sepse kur është familja, është mami, babi, fëmia, për mua kjo është e papranueshme. Sepse familja shqiptare ka shumë gjyra. Ka shumë ndryshor. Dhe nuk duhet të përjashtohen familjet e cilat nuk janë mononukleare. Agjendën e tyre përmes këto familje të tjera që nuk janë mononukleare janë realitet. Që duhet përfshirë. Fakt qëllimi është shkatrimi i familjes, shpartallimi i familjes. Po nuk është e vërtetë, familja është already e shpartalluar, zoti Çipi, dhe nuk e ka shpartalluar komuniteti gay. Nuk e ka shpartalluar komuniteti LGBT, e ka shpartalluar vetë familja, vetë patriarkati, burri që dhunon gruan. Ky është problemi i familjes shqiptare. Ta fëmijë që rriten me baballar që dhunojnë mamat e tyre. Kjo është problemi i familjes shqiptare. Dhuna që ripërsëritet. Këtë duhet të ndalim ne zotë. Ne duhet të ndalim dashurinë dhe fëmijët. Që nga shpartalluar familja, dhe me që shpartalluar, ti vëmë edhe një gur varri për jo, familje. Nuk po i vëmë një gur, po i tregojmë familjes se duhet ta duaj veten, dhe jo ta duaj si thoni ju, zoti Çipi. Nuk është dashuria ka disa rregulla dhe duhet i tregojmë shqiptarve apo njerëzve se si të dashurohen. Dashuria nuk ka kufi. Lërini njerëzit të dashurohen dhe hajde luftojmë dhunën dhe hajde luftojmë fenomenet negative. Jo, ti futemi njerëzve në krevat dhe ti themi se kë duhet të dashurohen dhe me kë duhet kryen marrëdhënie seksuale. Kjo më duket absurde. Imagjinohet ishim, domethënë,
të mos lejoj dhe puthja në Shqipëri, siç nuk lejohet në për rrugët e Katarit apo Iranit, do të kishim i debat, në Iran po e po, do të kishim i debat që nuk do të kishe fund kur, zoti Çipi. Për mua është absurd të thoshim një film të bën gay. Kaluar puthja në publik në Shqipëri për para vitit 90. Në kinematografinë shqiptare nga viti 1958, kur zhvilluar filmi Tana dhe ka pasur puthje. Edhe si u bën gay ata që pashikonin filmin hetero, kjo është pyetja ime. 89, 31 vjet më vonë. Ta 20 vjeçarët e sotëm shqiptar që janë gay, që kanë parë filma hetero të bërë nga komunizmi. Si u bën gay këta? Si u bën gay duke parë filma hetero? Se ju këtu e ulët diskutimin. Mirë, po, ta shqiptarët e sotëm që janë gay dhe janë rritur me filma me partizan, si u bën gay këta? Ku e morën nismën atë katalizatorin për të bërë gay, me që gay bëhesh edhe nuk lind. Ja ta dëgjojmë zotin Çipi po. Ksu është gjithmonë kjo zonja Katja Gjitura, gjithmonë që nuk le njëri të flasë. Jo, jo, është një prej gazet kolegeve tona, por dhe aktiviste vërtet e vlerësuar. Po mirë, më shumë mirë që je apasionuar, por lere të jetë në gjithë. Flasim me radhë, po të flasë shtitë, ta jam radhën. E keni ju radhën, zotin Çipi po. Po them pra që në Shqipëri ka qenë de facto e inkriminuar puthja. Të putheshe në Shqipëri për para vitet 90, të putheshe në publik, mere i veshën gjithë Tiranët, fillonin thashe themet, ti do të bëheshe personajit dyshim, mund të kishe dhe probleme në qofse ndërkohë kishe sa problemet të tjera, puthja do të të ishtonte problemet. Por kjo ishte një gjë që ndodhte në diktaturë. Në një vend normal, puthja sigurisht nuk ka se që tjetë tabu, normale. Ok. Puthja hetero. Apo jo. Mirë, sepse ky është një debat shumë i gjerë. Ju premtoj se ne do të vazhdojmë këtë debat, do të bëjmë edhe i panel edhe më të zgjeruar, sepse vërtet shoqëria shqiptare ka nevojë për debate të tilla. Faleminderit Jacqueline, faleminderit edhe regjizorit zotit Çipi, ishte kënaqësi për këto mendime që dhatë në Report Televizion.